Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, Mendu Thaçi, sot në selin qendrore të partisë priti në takim ambasadorin e ri të Bashkimit Evropian në vend, Samuel Zhbogar. Në takim u bisedua për tema lidhur me situatën aktuale politike në vend, për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, si dhe për kushtet që vendi duhet i plotësojë në rrugën drejt integrimit euroatlantik. Kryetari Thaçi fillimisht i uroi ambasadorit Zhbogar mirëseardhje dhe i dëshiroi punë të mbarë në ushtrimin e detyrës së tij. Kryetari Thaçi potencoi se një ndër prioritetet e partisë Demokratike Shqiptare është organizimi zgjedhjeve të lira dhe demokratike, si dhe eliminimin e paragullësive të deritanishme siç janë vjedhja e votave dhe falsifikimi i rezultateve. Andaj në këtë drejtim kërkoi përkrahjen e faktorit ndërkombëtar që të garantohen zgjedhje të lira dhe të besueshme. Bashkëbiseduesit u pajtuan se zgjedhjet e parakoshme parlamentare duhet të jenë korrekte, të besueshme dhe demokratike për ta rikthyer vendin në agjendën e integrimeve euroatlantike. Ambasadori Zhbogar në emër të Bashkimit Evropian falenderoi dhe vlerësoi lart kontributin e Mendu Thaçit dhe Partisë Demokratike Shqiptare lidhur me marrëveshjen dhe zhvillimin e proceseve demokratike, si dhe theksoi se Bashkimi Evropian me vëmendje të Çan do të vazhdoj të ndjek situatën politike në vend, si dhe rjedhën e përgaditjeve për mbarvajtjen e zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Kryetari Thaçi e siguroi ambasadorin Zhbogar se Partia Demokratike Shqiptare do të vazhdoj të kontriboj dhe të jetë pjesë e proceseve demokratike dhe perspektivës euroatlantike të vendit.